Hey queen, come to the front. Hajde se njerëzit të kërkojnë. Do më bëj mami make-upin, po mos ma tund këtë. Tu kemi të gjitha make-upet që do më përdorësh tek unë. I mban mend nga era e parë? Asnjë s'maj mend. Kthej nga e para. Tani në fytyrë unë kam vetëm rimel, asnjë tjetër. Rimel. Rimel. Mos shona sytë mirë. Unë kam vetëm rimel. Ti do më bësh fondatin, do më bësh E, blush, janë këto. Rimele janë këto. Do më bësh fondatin, blush, kontur, concealer edhe çik penel. Po do ti ashtu bashk. Hajde më ndero mua se je çupa e make-up artiste. U je çupa, je mamaja, mo. E ke çupa make-up artiste. Hajde. Çorb. Ke dy fondatina, ke këtë të Hudës, ke edhe këtë. Me këtë do më bësh? Ja do marr këtë. Këtë të Hudës? Po. A, fill. Filmo. Të filmoj unë. Këtu, këtu, si hapet. Moj, ti qysh, më thuaj. Nuk hapet kështu. Qysh? Hapet kështu. Ah, e. Bëj çik si ti u. Ta e dëshmirë të dora, bravo. Po me qa do ma Po përhapësh? është ajo. Do ma do ma Thesi. përhapësh? Thesi? Ajo, topi. Topi. Ai se do, po na shikon edhe Arbri, e? Po. Përshëndetje çik Arbrin. Arbrin e përshëndesim nga Vlora. Dhe inshallah t'ja arrim një çik Arbrit se T'ja arrim, po ne do ja kalojmë, moj. Ti po unë. Ua. Po ja kalova unë, ti. Njerëzit ty të duan. Make-upin tënd pëlqejnë. Pëlqejnë këtë që bëj unë. Hajde, hajde, gjithë ato rrengje që më bën mua ti fshehur zi. Tuaru, Ta vazhdosh me dëm. Nuk i vej dot unë kështu. Ajo, që të xhaxhi këtu. Ashtu. Po lyen duart e saja. Ale këtu. Tani mos ja vini çikre buzëve të mia, sepse unë i kam shkrir dhe duken jam pak të ënjtura tani, nga që sa kam bërë shkrirjen. Po kjo nuk na pengon që ne të lyemi. A ke profesionistën këtu? Kjo kam profesionisten, tani do kontur. Kontur. Kush është ai? Ja ta tregoj. Ja bëjmë sfidën pak më të vështirë, mos ta ketë aq të. Ah, Ky konturi ka mbaruar. Dhe këtë duhet të marrësh furçën, ta nxjerrësh me furçë që të më lyesh. Unë se dhe te furça marr me gisht. Nalë mi dali këtu. Tregoj atë, tregoj. Ta tregoj atje, ja. Edhe A, kush, kush? Shikon. Dal, prit. Dal, Po pres. dal. Dal, mos qesh. Dal, dhe mos qesh. Vera si palavimi. Mbaroj konturi, vazhdoj me blushin. Blushi ku ta vendosësh? Më Ky thuaj është vendin. blushi. A, Jo thon atë që ta Te vendos. faqe, te Ja, te faqe. faqe. Më thuaj, Aha, mos- aha. Këtu, vetëm këtu kështu. Po, te faqet, këtu, lart. Edhe nga faqet, edhe. Blushi. Tash, si të nxori bukur. Ndori bukur. E, unë ti kam të lyer, kam ç'e thua. E, mos qesh, shiko sa të kuqe. Shiko. Shiko. Tek. Hapin tjetër, concealer. Concealeri, ky do ta vendosësh poshtë rradhëve të syve. Ka kështu ky Ka ashtu ai. penel, si i thon kështu. Tash i ta hap me ç'a ta hap? Me sfungjer. Po më të lidha edhe ato. Qerpikët. Dal. Më the mua ti ta çoj aty, të kisha çuar çik më poshtë. A, dorën e kontrollon ti? Të leva qerpikët. S'ka gjë, po ha. Nuk prish punë. Do t'i lyesh. Ashtu po. I fshin prapë qerpikët. E, me çfarë ke? Të duket bukur. Pse? Dale, ta pastroj çik. Pa pasova. Ta bëj pas me këtë tjetër. Po se s'shun na sy. Dale. Dale çik prit. Mori sfungjer tjetër. Çfarë? Po. Jo mirë e Ja ke. të fus gishtin këtu kështu. Dale çik prit një sekundë. Të fshi kjo pikë. He, o dori. Dija. Dale ngrije kokën në sytë lartë. Tani do më bësh penelin. No, jo, jo, penel nuk ta bëj. Do në unë s'dal pa penel. Është i lehtë ky. Si ta bëj? Vetë se do të bëj si radhën e parë, se nuk e mbaj dot dorën drejtun. Po, kjo me ti radhën e parë ti mua më lyve shumë bukur. Më bëj një herë të syrin këtej. Vetëm bishtin, bëj vetëm bishtin. Vetëm bishtin më bëj të mua. Mirë jam. Jo, jam nuk e di. Ah. Mirë? Mirë. Dal ta fshim çik se sikur s'është bërë e mirë shumë. Me çfarë do ta fshish? Ah, hajde, jep, jep, mirë e po. Dale, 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 dale. Da, penelin me gabime që... Tani është mirë. Tani kemi buzët. Kjo është gjendja deri tani. Po buzët tani. Shkë. Ky është dhe rezultati. Lumshin duar.